Tatăt, e de birit, e de spirit, e de ceit. Amen. Păcea me juve. Dhe me shpirit. Për nomi për fajt dhe më katë e tohë. Për i rëfihim, ju të gjithë pështeshëm, dhe juve u lezër dhe motra, se kam katnuar shumë, me mendime, me fjallë, me vepra dhe me lëshime. Për fajin tim, për fajin tim, për më të madhin fajin tim, për andaj po i porositim se lëmës mëri gjithmon bjergjë, të gjithë engjive, shajterve, dhe juve obdezër dhe motra, që të lutënje për mua, Zotët, ju to. Hyj gjithë pushtetëshën pasë mshirë për ne, në i falë të mkate tonë, dhe në për cjellë dritjetës e pasosën. O Zot ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Zot ki mëshirë. Të lutemi. Me përbëtni, po të lutemi, o hyi që të pushtetë që mbëj që pëndesa e shenjt të në pastrej shpirtin, që me zemrat të qiltër ta të bëhemi pite tu, dhe të festojmë të ardhmen që ti ne i garanton në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin ton, i cili me ty jetën e mbretron në bashkim me shpirtin shej ty për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Lexojmë prej librit të Zanofios. Izraeli e donte Josefin mbi të gjithë djemt e tjerë, sepse e kishte fëmijë të pleqërisë. Aja punoj një petk deri në fund të këmbëve. Duke parë vëllezërit e ti se i ati e donte më tepër se të gjithë bitë e tjerë, ja morën aqëmëri dhe nuk mundin të flisnin më njërzisht. Vëllezërit e ti shkuan në Sikem për të kullotur grigjat e të etë. Izraeli i tha Josefit, vëllezërit e tu po kullotin beret në Sikem, qohu e shkote kata. Ky ju përgjigj, jam i kashëm. Izraeli i tha, shko e shes se janë vëllezërit e tu dhe si është bagëtia, pastaj kthehu e më trego. Kështu Josefi u nis pas vëllezërve të vet dhe i gjeti në Dotain. Ata e ponë prej së largu. Para se të arrinte tek ata, vendosën ta vrasin. I tha njëri tjetrit, ja, po vjen ndërtari, e janë i ta vrasim e ta hedhim në ndonjë ubëj dhe do të themi e shqyen e gërsirat. Atëherë do të shihet se a i vlejnë ëndrat e tia. Rubeni i dëgjoj dhe donte të shpëtoj për duarve të tyre. U tha, mos t'ja marim jetën, dhe shtoj, mos derdhni gjak, por qiteni në këtë ubëj që është këtu në shkretë tirë, e mos qoni dorë në të. Tha kështu, sepse donte ta shpëtoj prej duarve të tyre, e t'ja kthente të etë. Por sa arriti të vëllezrit e vetë, ata ja zhveshën petkun e gjatë deri në fund të këmbëve, dhe u hodhën në ubëj, që nuk ishte ujë, dhe u ulën të hanë bukë. Kur i quan sytë, pan se po vinin disa udhëtarë, Ismailit prej Galatit me deve të ngarkuara me rëshin, balsam dhe peshkve ermir, i qonin në Egjipt. Atëherë Juda u tha vëllezërve të vetë, çfarë fitimi kemi nëse e vrasim vëllon tonë në ma? Më mirë është të shitet Ismailitëve dhe të mos i përdhosi duar tona, sepse ai është vëllai ynë, mishi ynë. Vëllezërit e dëgjuan. Ndërsa po kalonin andej disa tregtar me djanit, vëllezrit e nxorën Josefin prej ublës dhua shitën Ismailitëve për 20 sikla argjendi. Ata e quan në Egjipt. Fjala e Zotit. I kujtoj mos Zot veprat e tua të mrekullueshme.
I kujtojmë, o Zot, veprat e tua të mrekullueshme. Ai e grishi urinë përmbi dhej, u asosi të gjitha rezervat e bukës. Para tyre e dërgoj një njeri, Jozefin e shitur sklav. I kujtojmë, o Zot, veprat e tua të mrekullueshme. I qitë në pranga këmbët e tia, në qafin bërthyen hekurat. Ditët kalonin e profecia ju plotësua, fjala e Zotit i dha të drejt. I kujtojmë, o Zot, veprat e tua të mrekullueshme. Mbreti urdhëroi të zgjidhej prej prangash, kryetari i popujve e çliroi. E bëri Zot shtëpije të shtëpisë së vet, kujdestar përmbi pasurinë e vet. I kujtojmë, o Zot, veprat e tua të mrekullueshme. Hyj atë çfarë të deshi botën, sa që e dha një të vetmin birin e vetë, kështu që se cili që beson në të, ta ketë jetën e pasosur. La vivi, o Krisht, la vivi, o Krisht, mreti la ti së amshuar. Zoti i qoftë me ju. Dhe me shpirtin të. Leximi i Ungjillit shenjtë si pas Mateut. Lutërit e qoftë ju, o Zot. Në atë kohë, Jezusi u tha kryepriftërimve e skribëve, të gjoni shëmbull tyren tjetër. Ishte një zot shtëpije që kishte mbjell një vresht. E thuri me gardh, punoj shtrydhësin e rushit, ndërtoj kullen, u adha vreshtarve të punojnë për gjysme dhe shkoj në vend të huaj. Kur u afrua kohë e të vjelave, dërgoj të vreshtarët shërptorët e vetë për të marë frytin që i takonte. Vreshtarët i kapën shërptorët. Njërin e rahen, një tjetër e mbytën, e një tjetër e vranë me gurë. Prap dërgoj shërptor të tjerë, më shumë se të paret, por se edhe atyre u abën ashtu. Në fund, dërgoj të birin duke menduar, do të kenë nderim ndaj djalit tim. Por se vreshtaret, kur e pan djalin i tha njëri tjetrit, ky është trashëgimtari, e janë i ta vrasim dhe neve do të na mbes pasuria e tij. E kapën, e që të njash vreshtit dhe e vran. Tashti kur të vi i Zoti vreshtit, çka do të bëj këtyre vreshtarëve? I përgjigjen, të këqit do t'i zhvi keqas e vreshtin e vet, do t'u ajap vreshtarëve tjerë, të cilët do t'i japin frytin, posa të vi koha e të vjelave. Jezusi u tha, a nuk e lexua tas njëherë në shkrimin shenjë, guri që ndërtuesit e që të njash përdorimit, u bë guri i këndit. Kjo është vepër e Zotit, se që mrekulli në sy tanë. Prandaj po ju them, juve do t'ju hiqet dore mbretëria hyjit, e do t'i jepet një populli që i prodhon frytet e saja. Kryepriftërinjt e farizejnë, kur i dëgjuan shëmbëlltyrat e tia, e morën vesh se po fliste për ta. Fjala e Zotit. Qoftë edhe u Krishti. Gjithmonë jetës. Fërë të dashëm letër dhe motra, jemi në kohën e shenjtë të Krishmës dhe vazhdojmi të thellohemi në misterin e pastërtisë, lidhjesisë dhe shëtrimit tonë. Sigurisht duke e marrën në vetë vetën në krasim me mësimin ungjëllor dhe të shkrimeve të shenjta për çdo herë dhe për çdo ditë që lexojmë gjatë mishës. Dhe leximet që kemi dëgjuar pak më parë, sidomos leximi i parë dhe leximi i dytë, na dëshmon se historia e shelbimit, historia e shpëtimit tonë
dhe historia e shetinimit të se cilit prej nesh, e ka të gërshëtu mërëna vetës, hirin dhe vullnetin hynor, po dhe dredhin dhe mënyrën e të menduarit ton, sepse Zote në bashkëpunim me ne e shetërën botën, në bashkëpunim me ne në shetërën neve, dhe në bashkëpunim me ne e ban veprën e shetërimit. Nëse marrëm historinë e Jozefit, vlezërve, dëbive të Jakobit, atëherë, nëse e shofim me njerëzisht, atëherë e shofim me që aty ka gjelozime së vlejserve, aty ka edhe ndërgjeqje në mestyre, sepse njëri thot të vrasim, tjetëri thot mos të qojmë dorë në bitë, pas ta hindërëdhia njerëzore, ta shesim. E Zote, të gjitha këto i lejon, sepse edhe duke përdorun paftësin të në qetruese, e krynë vullnetin e vetë. Sepse e pregadit shpëtimtarin e popullet që ka zgjedhur, bibet e Jakobit. Se dim historinë më vonshme, se si Jozefi pastaj e jep një shans popullet të Zotet, bibet e Jakobit, që të shpëtojnë nga uria në Egjipt. Mu atje, ku vlezrit e qojnë ose e shesin lau në tyre. Në pjesën në Ungjillit, Jezusi duke i marën krasim këto ndodhi dhe këto në tërthurje me zvullnetit Zotit dhe lakmive dhe shirave njërzore, e mërë një shembol duke krasue vetë vetën dhe popullin e Zotit. Se si, prënari i vneshtit ka dërguë shërptor të vetë të kata të cëllë të kalanën vneshtin. Dhe ata në lakmin e tyre duan të vrasin shërptor, se thonë nuk pajtohemi që ne të bashkëpunojmë me prënarin. Në fund, Zotë e dërgën një, tash po e këthejmë të realiteti i kuptimit, jo të vetë në gjarja, sepse Jezusi dëshëron të thotë që hyjo e ka dërguë atë si të birin në vetë, dhe prap nuk e dëgjuam. Dhe prap me të njajtën logik njerëzore e kanë vrarë Krishtin. Por këtë rast nuk hynë në Egjipt, por hynë në Amshim. Edhe atje, si që Zevi u bësh pëtimtar për lezërit e vetë, që e vratë, ishtu Jezusi në të djathën e hyjët, është bësh pëtimtar i hynë që e kemi i vratë, dikur në përmjet dorëve të romakve popullit i Zotit, e sot në përmjetëm katëve tona, ne. Pra ne, lezër dhe motra për të tashtun, le të lohemi paksa në misterin e të qenu një ton të bitë e hyët. Dhe të zbulojmë në thëllësi në shpirtit se si hyu bashkëpunon me ne njerëzit e lisht, më katar. Dhe të njajtë në mënyrë të shëron
ta shëtroj botën. Duke hyje me shpirtin e vet në historinë e jetës tonë, e duke ju nështrua dhe likështive e mëkateve tona. E lusim i Zotin hyjë që gjithë ty në kreshmeve, të në pastrojnë ndërgjeqin, të në ishduk gjelozit, të zhbi për mendimeve tona lakmin, dhe të në bëj njerës të lirë të cilë din të përqafojnë sakrificën, din të nështruanë vullnetit Zotit, dhe din të krye dëtyrën dhe përgjithsin për të quë vullnetin e hyët dhe të ardhmen tonë në cakun që Krishti i kryqëzuar e ka përcaktuar për gjithë neve. Lutoni, o vllazën dhe motra që gjeflije e imja dhe juja të dale pëlqyshme për atë thyu të gjithë pushteqëm. Zotë e pravofi, kërë të tua, a e shtalë për ndere lati të emrit të ti. Se dhe për dobin tonë dhe të marë kishës e ti të shenjë. Po të lutemi, o hyjë në mëshirën të ndë, bëj që ne e shërptor të tu të përgaditemi për të ndëruar si lypet këto mistere, dhe për t'i përjetuar shejtresht në përkrishtin Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Të lartësojmë zemrat. I kemi të Zotin. Falenderojmë Zotin hyjën tonë. Është punë deri dhe e drejtë. Për një menë është punë deri dhe e drejtë, është detyrë e jona dhe bërim shpëtimi. Të falenderojmë qëtë mund e gjithkon, ty o Zot ati shenjt hyjë gjithë pushteshëm dhe e mëshuar. Ti u caktove të bive të tu këtë kodë veçan për të ripërtrip pasërti në shpirtit, që me shpirt të lirë nga ndjenjat e që regulluara, të angazhohemi për vlerat e përkoshme, në mënyrë që të kërkojmë më shumë vlerat e përhershme, dhe prandaj me shenjtër dhe me të gjithë engjit, të lavdrojmë duke të në papushim. Shenjt, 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 në Zotin hyri qëtësisë, Qili e toka janë plot me lartin të ndë, o sana dhe lartësi qëllore, bekuar qoftaj që vjen me emër të Zotit, o sana në lartësi qëllore. Me të vërtit jeshetë të Zotë burim i gjitha shetërije, ty pra për të lutëm me shëntraj këto durata me hirë në shqyërti të ndë, që të bëhen për ne korpe e gjaku i Zotit tonë, Jezu Krishtë. A i kur vëllënëtarish po prenon të mëndimet, mori bukën, të falenderoj e theu u adhanë zëndësve të vetë dhe tha. Merni e hanit e gjithë prej këti, kjo është korpi im që do të plijohet për ju. Pashtu pas ju kryedar ka mori edhe kelkun, për sërit valenderoj u adhan zansëve të vetë dhe tha, merë një e pinit e gjithë prej këti, kjo është kelku i qakutim, i bestilit së rej dhe të amëshuar, që dhe derdhët për ju e për shumë njerës, për faljen e mëkatër, benitojnë në përkujtimit.
misteri i fejs. Kumtojmë dekjen tënde, o Zot, shpallim gjallin tënde, dhe e presim ardhjen tënde me lumturi. Prandaj, Zot, duke përkujtuar vdekjen në gjallin e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirt i shenjtë në bashkojnë një trup të vetëm, të gjithë ne që po marim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le të bjerë në mendo, Zot, për kishën tënde të shpërndarë në katëranët e botës. Për sose në dashuri, bashkë me papën tonë Franciskun, me i peshvin tonë këtu të pranishëm dodën dhe me gjithë klerin tëndë. Dhe të bjenë mend edhe për vlezre tani, motra tonat e cilët pushuan me shpresë të ngjalljes edhe për gjithë ata që vdiqin mshirën tëndë, pranoj edhe ata në dritën e ftyrës sate, po të lutim i kim shirë dhe për ne të gjithë që të bëmi pjestan jetën e pasosur me Marin Virgjër Hylinse, me Shën Jozefin, fatin e saj, me shenjtit apostoj me gjithë shenjtit që gjithë herë të pëlqyen, që të të madhrojmë të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tëndë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty a ty i gjithë pushteqëm, në bashkim me shpirtin shaj, të qovë dëndere lavdi, për të gjithë shekuj të shekuj dhe. Amen. Të nëzitur nga urdhë me i shëllbuset dhe si pas mësimit e ti hynor, marrim gruzim të themi. A ty i, që je në qien, u shë i trovë të emryet, artë mretnia jote, u bëgull në isa jote, si në qien lashtu në tokë, bugën tonë të përdishme, na i efsat, na i falë faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lehtë të bimë në thundim, po në liran nga i kishë. Në liro po të lutemi o Zotë prej qithat këqijave, dhe për mirësin të ndërne e pacjen e ditë tonë, e nësajtë mshirësate, do të liromi për gjithmonë për mkatet, e do t'jem sigur për çdo trubullimi duke pritur shpresën e lume, ardhen e shpëtimtarit tonë Jezu Krishtit. Ti o Zot je mbret, ti je i gjithë pushtetshëm, ti je i lumtur në amshëm. O Zot Jezu Krishti, u këtë në apostullve thu, po e lë paqen, po ju jap paqen time, mos e shikoj mkatet tona, për fejnë e kishtë sate, e jepi asaj se pas vullnej se sate, paqa dhe bashkim, të që jeta në mbretëran në shekuj të shekujve. Amen. Pacha Zotit që për hërë me juve. Dhe në shpirtin tënde. Ti që shkryen më katë të botës, kimi shirë për me ne. O qenë që kjuj, ti që shkryen më katë të botës, kimi shirë për me ne. O qenë që kjuj, ti që shkryen më katë të botës, kimi shirë për me ne. Ja qenë gjihyot, ja i që ishlim në katët e botës, të lumë të ata cëllë janë të grishën në trujezën e qenqit. O Zot, unë pjam i lej, që të marë pjesën e trujezën të ndë, për të e një fjallë të vetëme, e shpirtim të të shërojë. Thank you.
Të lutemi. Pasi e morëm o Zot pengu në shpëtimi të amshuar, bëj po të lutemi. Të përparojmë drejt mirave qjelore, deri sa një mend t'i fitojmë ato, në për Krishtin Zotin to. Amen. E zëtën Zotin, jo falizoj së mëri. Ajo su për vërty të shpirët i shajnë. Falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e beku i një gjitha gratë, e beku më shpretë i barku të ndi Jezusin. Shetja Mari, në najtë e në Zotë, lutu për ne më katarët, ta shërfi të vdekje sonë. Amen. Që shërptoria të në Zotë. U vëtë një mua si është jara jote. Falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e beku me jemi që ta gratë, e beku më shpër të i barku të ndjezës. Shajtja Mari, në najtë e në Zotë, lutë për rejmë këtarët, ta shë në filë të vdekje sonë. Amen. Fjallet e në Zotë u bon njeri. E banoj në dërne. Falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e beku me jemi që ta gratë, e beku më shpër të i barku të ndjezës. Shajtja Mari, në najtë e në Zotë, lutë për rejmë këtarët, tashë në fil të vdekje sonë. Amen. Lutë për një është i dëshmi a nënatën, Zotë. Të dojmë i të dhejmë për premtime të Jezu Krishtit. Të lutëmi. Hirin të në po të lutëmi, o Zotë, me një zonë dikoja, që sikur se prej e një dhe dhejmë tarë, njohëtëm të mishruarit e birit të në Jezu Krishtit, në përmundim në kryshtë të ti, të jam rrinë në autorisët të në gjallënit, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Lavdiatët e dbirit e shpirtit qajtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Lavdiatët e dbirit e shpirtit qajtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Lavdiatët e dbirit e shpirtit qajtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Epi o Zot, pëshimin e pasosën. E shëndrit rita hambarume. Pëshoshin paqë. Amen. Zotë i qopë me ju. Dhe me shpirtin tanë. Ju bekoftë e ju rujtë hyjë gjithë pushtetëshëm, ati, biri dhe shpirti shajtë. Amen. Të shkojmë në pacë. Falem të rojmë hyjë. Të ti mjeri se.